Kuqezi në Shkëndijës vazhdojnë të marrnisin Europa League duke kaluar në raundin e tretë kualifikues. Skuadra e Rez Gjokës e ka dalë të triumfoj në Rumani dhe i Botoshanit falë një gol të Besart Ibrahimit dhe tashmë mund të pres me padurim për balin dhe gjigantëve anglesë të Tottenham. Lojtarëve të Shkëndijës së Tetovës. Pasi kishin eliminuar Azerët dhe Sumgajit, Kuqezin nga Tetova luanin sërish jashtë fushë dhe i Botoshanin ndeshja nis më njëherë mjaft mirë për Shkëndijën, kur në minutën e dytë pasi pasimi të marr nga Alimi, është Besart Ibrahimi që avancon mjaft mirë brenda zonës dhe me një parabol arrin të kalojë portierin Pap, duke çuar topin në rjet dhe duke i dhënë një avantazh shumë të rëndësishëm skuadrës së tij. Besart Ibrahimi në krahun e djathtë, vjen krosimi i lartë dhe shkon në rjet. Shkon në rjet, 2 minuta loj, Besart Ibrahimi! Reagimi Botoshanit vjen edhe 21-ën, me Babunskin që përvon nga jashtë zonë por nuk gjen portën e Zahov. Në fundin e pjesës parë, është Besart Ibrahimi që përvon nga goditja dënimin për topi shkon gjithër me shtyllën. Pjesa parë mbyllet 0-1. Në fillimin e të dytës, një mundësi e artë për Totren, që i shërbyer nga Ahmedi gjen vetëm rjetën e jashtme. Në 63-ën Zahov kryen një ndërhyrje të mirë pas një tentative të Babunskit, por vetëm 4 minuta më vonë, gjërat komplikohen pak për Shkëndijën kur Armand Alimi merr kartonin e dytë vert dhe lë skuadrën me 10 lojtar. Botoshani fiton më tepër terren me një lojtar më shumë në fushë. Mundësia e artë për Pataken, që i ardhur nga Stoli ka në këmbët e tij golin e avantazhit, por ndalet nga një ndërhyrje super e Zahov. Po i njëjti duel do të përsëritet edhe 1 minutë përpara fundit të ndeshjes, kur në një rrëmuj brenda zonës sërish Zahov ndal Pataken duke ruajtur portën e tij të paprekur dhe duke bërë që Shkëndija të kalojë në raundin e tretë kualifikues. Një fitore më së merituar e lojtarëve të Gjokës, i cili tashmë do të ketë një përballje ëndrash kundër Jose Mourinho në raundin e tretë kualifikues të Europa League. Dhe sërish në Patakes.